shërmiqin në 2478. Ndërkohë në studio kush e ka ndjekur programin, ka qenë një telefonat. Ka marrë zoti Roland dhe ne ftuam menjëherë, bum, hajde nesër në studio. Zoti Roland, quhet Roland Shuperka, është koordinator kombëtar për politikat kundër duhanit dhe alkoolit. E them më sakt specialist, e them më shkurt, domethënë specialist për luftën kundër duhanit dhe alkoolit. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Faleminderit që erdhe. E kemi ndjekur programin sot dhe fal telefonatës tonë dje, ne bëm të temë sot. Është e vërtet, unë e kundërshtova alarmin që po jepe në emision dje. Më lidhje pak me jetën, tutë me jetën, po? Në lidhje alarmin për përdorim në alkoholin nga të rritë të shkohet të mesme, ndërsa sot e përshëndeta këtë emision që në sënësën e parë, duke thënë që është e vërtet që ne duhet të bëjmë alarm, por du të jemi konkret dhe korekt me shifrat e studimeve të sakta që mos i shtojnë shifrat më tepër se sa janë realisht. Pa kaluar të shifrat, pse ndodh gjithë kjo mos ta themi koordinim, ose kjo disbalancë? Të tjera gjëra thuhen në shtyp ose edhe te neve këtu në media, dhe të tjera gjëra thonë juve, si ka mundsi? Shpërndan informacione të ndryshme dhe NGO të ndryshme kanë interesa të veçanta për të bërë alarme dhe për të bërë donacione në këtë drejtim. E kuptova. Ndërsa shifrat që japim ne si Ministri e Shëndetësisë e Institutit të Shëndetit Publik tregojnë atë që përdorimi i alkoolit nga grup moshat e reja nuk është më i lartë se vendet e Evropës juglindore, jemi në të njëjtë nivel me këto shtete, por qëndrojnë në thirrjen që bëtë ju në televizion sot, që është me gjithmonë një alarm të këtë rinjtë. Do me thënë, sa përqind e të rinjve sot konsumojnë alkoholra dhe sa përqind drogra e tjere tjere? Shifrat janë këto. 2% e popullsisë mbi moshën 15 vjeç. Mbi moshën 15 deri në pafundësi tjetës, dhe i sa jetojnë. 2% e popullsisë janë ata të alkoholizuarit që ecin rrugëve, që janë në gjendje. 2% në 3 milion sa i bie? Vetëm në Tiranë duhet i bie një 300 e... Qarë të vë shumë? Jo, nuk ka që bie, një 35.000-20.000 që i bie. Dhe këta janë... Për këtë kategori, Ministria e Shëndetësisë ka ngritur 12 shtretër në spitalin Nën Tereza, ku bën mjekim dhe trajnim. Pa themi janë rreth 30 vet? Jo. 12 shtretër janë. Aha. 12 shtretër që shtrohen në mënyrë të vazhdueshme dhe trajnojnë edhe në shtëpi. Përveç se janë të alkoolizuar dhe kujdunçar, këta paraqesin në rrezik publik? Këta janë ata të alkoolizuarit e rrugëve. Aha. Që bërtasin, shajnë. Është edhe një pjesë kategorisë prej këtyre të alkoolizuarve që janë të heshtur, por krijojnë probleme të mëdha në familjet e tyre dhe probleme sociale. Nëse të ndalemi pak të moshat e reja, se pra të kemi temën sot. Ekziston edhe një 5% në vendin tonë që janë gati që të bjerë në këtë 2%. Si kuptohet kjo? Pra, përdorin alkohol te i normëve të lejuara dhe janë në një gjendje që rrezikohen në rast se nuk do të trajnohen nga mjeku i familjes me këshire të shkurta, do të bjerë në këtë 2%. Po, të ndalojmë pak fare të adoleshentët, të mëndon që është, ta themi brezi që po vjen. Se këta kanë marrë fund të qanë të mëndon të alkoholizuar ikër. Eshe, politikat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Organizatës Botërore të Shëndetësisë janë atë, të kemi mundësi dhe të arrim atë që të rrisi moshën e fillimit të alkoolit nga të rinjtë. Po si bëhet kjo? Se me urdhër s'bëhet? Tani, fillimi,